Përshëndetje të nderuar teleshikues dhe mirë se vini edhe në 1 euro art special për sonte. O Samir, të jesh shqiptar. Shënuam historinë sonte, na u dha mundësia që na u mohua gjatë dy ndeshjeve, ndeshjet me Zvicrën dhe Francën. Armando Sadiku bëri që sonte shqiptarët të krenohen kudo që t'jenë në botë. Festohet edhe tek ne. Çdo fjalë është e tepërt. Ta shijojmë sonte këtë fitore dhe të dëshirojmë që fati të na troket deri të mërkurën kur do të gjindemi mes 16 më të mirëve. E kush tha se femrat nuk sjellin fat? Sonte kemi mysafire dhe mund të them që për këtë shkak Shqipëria fitoi. Urime djelmoshave kuqezi, urime gjithë shqiptarve. Mirëmbrëma për ju sonte dhe më pëlqen që shumica këtu sonte jemi femra për herë të parë në Euroart. Sadi Aliti, ish kryetare e klubit futbolistik Drita Abi, një klub futbolistik për femra. Mirë mbrëma dhe mirë se në erdhët edhe njëherë. Përshëndetje, kënaqësi është e jona. Violca Aziri, referent ndërkombëtare të futbolit. Mirë mbrëma. Dhe mirë se u gjetë. Dhe Lumturia Sani, futboliste. Mirë mbrëma, Lumturia. Mirë mbrëma dhe mirë se u gjetë. Shaban, mirë mbrëma. Mirë mbrëma dhe urime të gjithve. Dhe kisha aq shumë emocione sa që gjithmonë i them mirëmbrëma lartit në fillim, e sonte nisa nga femrat se për herë të parë jemi 4 femra në studio. Lart ke ende emocione ose? Po, ende jam në dridhje sipër dhe shpresoj me kalimin e emisionit të stabilizohemi. Në fakt, para se të fillojmë me bisedën dhe që të qetësohemi të gjithë ne këtu në studio, preferoj të ndjekim pamjet nga qendra e Tetovës, të shojmë se si ishte atmosfera atje. Basha, në barë aty, jemi ne, të dolojnë lojnë. Vinjani, në mushe kërko për të bjësh nga apsire zonës, Basha, për në barë aty, dhe falë për tërë, ti jemi ne, i jemi aty. Ishte një rast i lirë, ishte në pozicion 2-2, 2 në vanë, në sunë, ka shi 2 kundërshtarëve. Me mushe pasoj mirë, për Sadikun në momentin në final, nuk e rritë tashman kundërshtarën e ti. Dhe një kështë rrire ndaj, je Basha, s'u bërë idejet. Nikola, stan qive, e nga ndërryrë. Shore këto, 2 kundë një për që më rrisak. Pas ta jo bëm 2 kundë një. Dhe shore se si shme Musha, po të kështë kryrë topi Sadiku, pa shiku ishë. Me Musha, me do se të mori të qojmë skema. Një vidë të dorë da, presë me të qojmë, qëfar skemi do të kemi. Po si për mabra, në fena i, jo, së më bëriti. Sepse shikojni, 1, 2, 3. Musha. Qërë kësë jemë? Të këtë dhe kodin. Të dore pak e shumë, po. Jo, kapitini të canë androhet me cika veshin zemi. Si duket një atmosferë plot emocione dhe shumë tension. Shaban, ti isha atje i pranishëm, na trego diçka më shumë. Po, Azamina, pata fatin që të jem në sheshin Iliria këtu në Tetovë, me njëherë pas përfundimit të pjesës së parë, kur kombëtarja shqiptare avansonte me rezultatin 1-0. Por një situatë e ngjajshme ishte në të gjitha kafenet në Tetovë, ku në mënyrë të organizuar të gjithë shqiptarët festonin, se ishin të bindur se kësaj radhe do t'ja dalëm. Dhe vërtet i adolëm. Do me thonë, prognozat tona që ishin mbram, se Shqipëria me siguri do të fiton dhe Zvicra do të luan me rezultat të barabart, i aqëlluam të gjithë.
do me thonë, pos 25.000 shqiptarve të cilët ishin në stadiumin e Liunit, në tribunat, ku i dhanë për krahjen fantastike të kombëtarës shqiptare, edhe në të gjitha qendrat e qyteteve më të mëdhaja, por edhe në qyteteve tjera, ka pasur organizime në përkrahje të kombëtarës dhe shpresoj se të gjithë kanë kënduar o sa mirë që jam shqiptar, ashtu? Ashtu është, pra edhe ne fillojmë. Ishte unë atë mes, me siguri do vëresha si më i çmendur, domethënë duke bërë tifo. Fatkeqësisht ishte shumë atje. Po. Që ishin më keq se lart. Po, zbesoj se sot më ka kaluar kush. Sa dje, do fillojmë prej tek ty. Si ishin emocionet, si e përjetuat këtë ndeshje, edhe pse pak më pak se gjysma ndeshjes ishin bashkë atje. Më trego si ishte ndjenja. Unë pata fatin që bashkë me kolegun tim Shabanin të jemi pjesë e publikut në qendrën e qytetit. Normal se ishte një emocion i veçantë, ishte një ndjenjë interesante dhe normal dëshira dhe ajo dëshira ishte e madhe që Shqipëria kësaj radhe të shënonte fitore, mirë po ekzistonte edhe ajo trema, ajo droja, frika nga ndeshjet e paraprake, veçanërisht në ndeshjen me Francën, ku ishin minutat e fundit të cilat Shqipëria dhe mori golat. Mirë po, fundi ishte i kënaqshëm për të gjithë, në bërit që të krenohemi të gjithve shqiptarve, kudo që janë në anëmban ruzullit toksor, sepse është një pjesëmarrje, është një prezantim i shkëlqyer i kombëtarës shqiptare. Është një ndeshje, është një prezencë historike në kampionatin evropian. Lojrat të cilat gjatë dy ndeshjeve me Francën dhe me Zvicrën, ku gjelmoshtjat shqiptar treguan një loj tepër të mirë, tepër fantastike, mirë po futbolli është ky. Ndonjëherë edhe fati duhet të jetë në anën tonë, si që ishin edhe rastet me dy ndeshjet e shënuara, ku loja, teknikat e vëna në fushën e sportit ishin në maksimumin e mundshëm, por fati ndonjëherë qëllon dhe nuk përmbush pritjet dhe dëshirat dhe kënaqësit tona, mirë po sonte gjitha ajo e lënë, gjitha ajo ndeshje shkëlqyer, briljante e futbolistëve shqiptar arriti, shënoi fitoren e parë dhe bëri që të krenohemi dhe të mburemi të gjithë shqiptarët kudo që janë. Vjollca, si duket kësaj radhe edhe 5 minutat shtesë nuk munden të na bëjnë asgjë. Prap se prap korën fitore. Si e komentoni këtë ndeshje? Këto 5 minutat shtesë nuk ishin si ato minutat e fundit të ndeshjes kundër Francës, të cilat për ne ishin 5 minutat e humbjes, edhe pse Shqipëria në atë ndeshje nuk e meriton të disfatën. Mirë po sonte fatin Abusqeshi dhe korën fitoren historike, që unë nga studia juaj duhet t'i falenderoj të gjithë gjelmoshat kuqezi, që në mua dhe 10 milion shqiptara në këndë botës në nderuan me një fitore historike. Me thonë, kampionati evropian ynë ende nuk kam baruar, vazhdojmë më tuqe, besoj të korim edhe fitore të tjera. Lumturie si një futboliste, si e përjetove këtë ndeshje? Nga cili kënd vështrim e shikove ose vetëm si një shqiptare ose si ndonjë futboliste e ke ndjekësi? Për mua është diçka shumë e madhe pjesëmarrja në kampionat. Unë kam shijuar sikur unë të isha vetë pjesë e asaj skuadre, sikur unë të isha në fushë. Mendoja sikur të isha në atë fushë edhe unë do të bëja ndonjë gol, do ta ndihmoja kombëtaren, por shpresoj që ata e dhanë gjithë mundin që e kishin. Djemoshat e kombëtarës shqiptare na bën krenar një kombë të tërë, gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, dhe mendoj që ja arritën qëllimit që ata e kishin, qëllimit edhe ne që e kishim, dhe jam shumë krenare për gjithë kombëtaren dhe për gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Duhet të theksojmë se fitoria e sonte me Shqipërisë i soli 3 pikë shumë të mëdha që shpresojmë se do të jenë të mjaftueshme që të kualifikohet edhe në raundin e ditë. Por pos 3 pikëve të mëdhaja, pos golit të parë historik që u shënua në këtë eveniment kaq të madh, si që është kampionati evropian i futbolit Francë 2016, pa tjetër duhet të theksojmë. Në arkën e Federatës Shqiptare do të ketë edhe 1 milion e gjysmë euro.
pasit çdo fitore në këto evente i sjell përfitime edhe kombëtarës. Pra 1 milion e gjysmë euro. Të shpresojmë se nëse do ketë fatin që Shqipëria të vazhdon garat, atëherë përfitimet krahas autoritetit që arrin kombëtarja do të ketë edhe përfitime financiare, që nuk është edhe punë e vogël. Pasi patjetër do të themi se këto evente të gjitha kombëtarët kanë edhe hesapet e veta, domethënë përfitimet financiare të cilet janë më së të nevojshme për ngritjen e cilësisë së futbollit, për ngritjen e infrastrukturës, për ngritjen e shumë gjërave tjera, domethënë se një kombëtare për të arritur suksese, siç është ky sukses kësaj radhe që Shqipëria u kualifikua në kampionatin evropian, domethënë është një punë shumë e madhe. Pastaj, patjetër ne duhet të dim se ky sukses ka sjell një autoritet të madh të gjithë shqiptarëve, pasi animi dinjitos i mbi 25.000 tifozëve të cilët kanë qenë të pranishëm nëpër tribuna, disa qindra tifozë të cilët nuk kanë pasur fatin që të blejnë një bilet për të hyrë brenda, organizime të shumta në të gjitha qytetet, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, qoftë edhe këtu në Maqedoni, dëshmojnë atë se përkrahja ka qenë vërtet dinjitoze. Por, këtë dinjitet e kanë dhënë djelmoshat me lojën e tyre, me angazhimin e tyre gjatë të tre ndeshjeve. Edhe pse në dy ndeshjet e para psuan disfat, me të drejt apo pa të drejt, por fati nuk e deshi që të shënohet. Është fati i futbolistit Armando Sadiku i cili e shënoi këtë gol historik që vërtet do të shënohet me shkronja të arta në historikun e futbollit shqiptar. Lartu qetësove? Po, pa dyshim. Tani mund bësh. Tani mund bëjmë ndonjë rezume diçka. Besoj se ishte një ndeshje e merituar totalisht nga djelmoshat kuqezi. Mundi i debjasit i cili që kur ka ardhur në Shqipëri ka dashur që të imponojë një stil loje të veçantë, domthonë me defanziv dhe me kundërsulme të shpejta dhe i arriti qëllimit. Nuk kam shumë se çfarë të shtoj. Ishte një fitore shumë e merituar. Kjo është e tëras, që është ka mund të temë deri më tani. Të shpresojmë se ekipet tjera do të marrin gola që janë në vendin e tret, sepse ende janë në lojë edhe 15 kalkulime ka, se si mund që Shqipëria do vazhdoj, do më thonë, fazën e më të ishme. Duhe sot dy gola të shënonin, për përsëri jam i kënaqur edhe me 1-0, sepse me vërtet ishte ndeshje shumë e mirë. Po, tre pikët janë edhe prestigjioze, edhe e rritin ratingin e Shqipërisë, edhe në ranglistën e FIFA-s, me siguri ka bërë një kësim për 10 vendesh, sigurt Shqipëria, me pjesëmarrje dhe me këtë fitore, por thashë edhe një herë të shpresojmë ndeshjen e nesër dhe mbas nesër deri të martën kur janë. Nuk është një punë e vogël që të mundish një Rumuni që ka një përvojë shumë të madhe. Po, asnjë fitore s'kishim me Rumaninë. Nga 8 ndeshjet e deri tanishme që janë zhvilluar ka pasur vetëm 2 barazime, ndërsa 6 ndeshje tjera kanë përfunduar në favorin e kombëtarës rumune dhe atë me rezultat bindës. Mirpo, kjo fitore, edhe pse minimale, mirë po vlera është shumë, shumë e madhe. Po thashtë edhe njerë, ajo është më rëndësi, vendet e treta që i kemi konkurent, të shpresojmë që të marrin sa më shumë gola dhe duhet ti mund të me më thonë dy prej tyre, sepse 4 shkojmë për 6 grupeve dhe vetëm të shpresojmë, të luhtemi për ekipat tjera të bëjmë tifo, që të vazhdojmë garën. Sepse ne shqiptarët nuk fryhemi vetëm me kaq, duam gjithmonë më tepër, edhe pse jemi debutues. Shumë emocionuar që jemi. Patysh. Sadie, a meriton kombëtarja jon tash një poezi të thurur nga ju, me që kemi fitore? Me siguri. Ndoshta kur do t'i qetësojmë pas disa ditëve emocionit? Me siguri, sepse ai emocioni që morëm në qendrën e qytetit, pjesa tjetër, pjesën e dytë të lojës që përcollëm këtu bashkë me ju në studio, ndoshta ishte pak edhe interesante ai reagimi ajo, përcjellja me emocione, me ndjenja, gjithë ekipit që e përgadit këtë emision, ishte interesante, me siguri ndoshta e meriton, sepse e përmendëm disa herë, është një fitore historike, kur jemi këtu duhet të përmendim edhe përkrahjen e tifozëve, tifozëria shqiptare në Francë tregoi një qytetërim të jashtëzakonshëm, që me siguri kombëtarët dhe shtetet tjera do të kishin për lakmi, sepse të arrihet që në mesin e 55 shteteve evropiane të fitohet e drejta që të luhet në këtë kampionat ka një vlerë, ka një
ka një simbolik të veten, sigurisht edhe ajo lojtari 12 i futbollit çdo herë është publiku, çdo herë janë tifozët, vetë prezenca në të gjitha të qytete ku janë edhe zhvilluar edhe ndeshjet, pastaj edhe Kulla Eiffelit në natën e parë që u luajtë, që dhe më thënë valvitja e flamurit shqiptar, dhe thotë Shqiponia dy krenare të valvitet në mesin e Francës. Kulla Eiffelit me flamurit shqiptar. Dhe thotë edhe ajo është një ndjenja, dhe është një krenari, edhe ajo është një vlerë qytetërimit të lashtë që Shqipëria, shqiptarët e treguan në këtë rast. Vjollca, si të duk referimi sonte? Referimi... Çdo herë për mua ka qenë në nivel, edhe pse me disa gabime të vogla, mirë po nuk kanë ndikuar në rezultat. Do me thënë besoj se ka qenë një referim korekt. Lumturia jeni futbolliste. Djelmoshat Kuqezi kanë luajtur shumë mirë në pjesën taktike. Si mendoni ju? Mendoj se ata nuk janë aty pa asnjë qëllim. Ata janë aty të përzgjedhurit e Debiasit, ata janë më të mirët që mund të jenë aty, janë më të mirët që mund të japin më të mirën për futbolin, janë ata që na bën një kom të tërë krenar, dhe besoj që kanë luajtur shumë mirë, dhe besoj që ata do të na bëjnë edhe më, që të ndjekim edhe më shumë lojat e tjera në kampionatin Europian. Shpresojmë që të mërkurën të marrim një lajmë sa më të mirë për kontaren tonë. Shaban... Dihet se larti shpreson, ndoshta më shumë se nga të gjithë neve. Shaban, para se të mbrinin mysafiret, të gjithë ishim stafi i televizionit tar duke bërë tifo, ata unë vetëm në një qosh të dhomës, ndërsa ata të gjithë dhe disi nuk më vinte që të bëj tifo aq shumë, po kur më erdhë për krahja dhe tre femra, do me thënë Shaban të faleminderit shumë që bashkësonte. Fillimisht të pyes, stafi... Teknika ishte nga ana e Shqipërisë apo? Sigurisht. Kuqezi, funde krye. Po. Pra, në fakt më pëlqente se e matnin fjalorin duke bërë tifo, sepse isha e vetmi a femër aty. Azmina, ne se kushtivuam projektin e realizimit të këtyre emisioneve, EuroArt 2016, e kishim në plan që çdo natë, pos të ftuarve të tjerë meshkujve, të ftojmë edhe nga një femen. Shkaqet janë të shumta, që deri më tani arritëm të kemi vetëm Besaleshin një refere nga Struga. Mirë po, disa ditë u mundova dhe i arrita qëllimin që sonte pikërisht të jenë tre vajzat të cilët sadopak kanë dhënë mundin e tyre për afirmimin e futbolit, sidomos futbolit të femrave. Si që dhjetë, Sadia Aliti është kryetare e pare një klubit të femrave në rajonin e Pologut. Vjollca Izairi është një refere ndërkomtare e cila ka filluar me futbol, pikërisht në klubin e futbolit Drita Abi dhe me mund, me djers, ka arritur që të bëhet referë ndërkombëtare. Ndërsa Lumturia Asani është një futbolliste ndoshta ndër më të mirat aktualisht në Maqedoni, e cila është edhe kapitene e klubit të futbolit AS United. Dua të theksoj se këta gjithmonë kanë qenë për krahës të denjë të kombëtares shqiptare, dhe më thonë që nga ndeshet kualifikuese në eliminatoret që u zhvilluan të edhim se në çfarë rrugtimi ka pasur kombëtaria shqiptare. Në fakt, Shaban, në përmjet EuroArtit, gjithashtu duam të dëshmojmë që futbolin, përgjithsi sporti, i përket edhe femrës, dhe se në Maqedoni kemi shumë femrat të sukseshme si, në fushën sportive. Ta, me atë deshte edhe ta përfundoj, dhe se ndoshta, kras... Pas pa. EuroArtit, pas 10 korikut, ndoshta Larti nuk do të thot atë fjallën femrat nuk din gjë nga futboli, të pak të premtoj që do të amësoj se qëfar është offside-i. Po, më mërë fjallën pregojë. Po, do të kemi fatin, edhe kemi fatin që sonte janë, përshem, tre vajza, njohësit e mirë të futbolit dhe në solën fat, jo vetëm neve, por edhe kombëtare shqiptare, që të arri një rezultat historik. Po, kisha një pytje për të treja, dhe me thënë, mendoni se kjo që bëri Shqipëria sot është arritja më madhe popullit shqiptar në sferën ndërkombëtare. Do talenta kemi pas gjithmonë, por nuk janë nxjerrë në pa shkaku i probleme të ndryshme. Cili është mendimi juaj në këtë mes? Ndoshta për sonte dhe për këtë fazë është e arritura më e madhe, mirë, po
nuk do të thotë se është e fundit, tani hapen dyert për ecje të mututhjeshme, edhe për arritje më të mëdha, edhe për të bërë edhe më tepër krenar në kombëtarja po, mirë po, futbolist shqiptar, pasi sonte jemi këtu dhe flasim vetëm për futbolin, na kam bërë që ne çdo herë të jemi krenar, lojtar, emra të njohur, të famshëm, që kanë luajtur për fat të keq, për kombëtare të tjera, të shteteve të tjera, mirë po, ne atë ndjenjën e krenarisë kemi patur, sepse ai ka qenë shqiptar dhe në ethet e ti e kemi ndjerë edhe një, jemi ndjerë pjesa ati suksesi, sepse ka bërë që emri shqiptar të dëgjohet çdo herë. Do të thotë edhe në kampionate botërore, edhe në kampionate evropiane, do të thotë mirë po si formacion, si shtet, si kombëtare, është e arritura dhe shpresojmë se tani do të hapen dyert e suksesit edhe për kampionatin e botës, edhe për sukseset të tjera. Po se flasim në përgjithësi, jo vetëm në sport, po mendoj se është e arritura më e madhe në gjitha sferat. Me këtë fitore, futbolli dëshmoi se është ambasadori më i denjë një kombi. Po se pikërisht sonte me futboll e gjithë bota do flas për kontaren shqiptare. Para se me hi në studio, shiqova disa portale të huaja të cilët... Po kemi fituar zemrën e gjithë popujve. Të cilët këtë fitore e përshkruajnë si një fitore senzacionale. Edhe pse ndoshta kanë pritur që Shqipëria të bën ndonjë befasi në ndeshjen e parë dhe të ditën, mirë po, askush nuk ka pritur që të mundë një Rumani që ka një formacion mjaft prestigjios me emrat e njohur që drejtohet nga një seleksionues siç është Jordanescu, një emër i madh i futbollit jo vetëm në Rumani, por në Evropë. Por fal futbollit, sukseset e shqiptarëve në të ardhmen do të jenë shumë më të mëdha. Po, në fakt, më pëlqen fakti se edhe tifozët gjatë ndeshjes kanë qenë të matur, nuk ka pasur incidente, siç kjo është edhe fitoria më e madhe për të gjithë ne. Fitoria më e madhe është digniteti, animi dinjitos i tifozëve gjithmonë ka një respekt të veçantë nga çdo kush. Mendoj se tifozët janë një pasqyrë kombit, siç janë edhe shumë normal. Këtë e pam incidentin që e bën tifozët rus në ndeshjen e parë me Anglin, pastaj edhe tifozët kroat, të cilët për pak sa që do e dëmtonin kombëtaren e vete duke e fituar 2-0 në fund, mbetën të kënaqur me vetëm një pikë. Po, pa dyshim. Dua t'ju pyes cilin do të veçonit në këtë ndeshje, trajnerin apo futbolistët? Kush dha më shumë kontribut Vjollca? Gjithsesi, nuk dua që ti ndaj as trajnerin, as edhe gjenë moshat ku që zinë, sepse është trajneri, është një strateg i cili e tregon se si të luhet ndeshja, kurse futbolistët janë ato që dominojnë në fush, dhe besoj se nuk do të kisha veçuar Ajetin, i cili në mbrojtje është vërtet një lojtar, një super lojtar, dhe gjithë se si do të kisha veçuar edhe gola shënuesin e sonshëm Sadikun. Lumturie? Mendimi tim, futbolli është një sport kolektiv që përbëhet nga 11 lojtarë në fush, treneri dhe lojtarët e tjerë. Besoj se të gjithë ata lojtarë që kanë qenë në fush e kanë dhënë kontributin e tyre dhe janë të gjithë ata meritorë për fitoren e sotshme. Mendoni se Debiasi, dash zotit kualifikohemi, duhet të luajë pak më ofenziv, se unë gjithmonë këtë kritikë ja bëj Debiasit, se shumë i rezervuar dhe çdo moment mund pasojmë më pas. Çfarë mendimi ke? Po, edhe unë kam mendimin e njëjtë si ju. Besoj se dhe mendoj që Debiasi i ka të gjitha variantat për të bërë një lojë më ofensive dhe i ka të gjitha lojtarët që mundet ta japin atë çka ato e kanë. Po sot por sot megjithse nuk ishte shumë defensiv. Pjesa e dytë dhe momentet e para atë ishin pak sa si frustruese, por më pas sikur se u liruan nga presioni dhe pëlqeu. Si mendoni shavallë? Ishte ofensive lojë sot apo përsëri me atë stilin e vet Debiasi? Do të kisha thënë kështu. Rumania në 5 minutat e para pati një farë dominim sa do pak të theksuar. Mirë po, nga minuta e 5 e deri në fund të lojës e gjithë loja ishte në anën e Shqipërisë. Do të thonë dominante në të gjitha aspektet ishte kombëtarja shqiptare. Për herë të parë mund të themi se ka pasur raste të shumta për të shënuar.
raste. Ndërsurimet funksionuan sot fantazi, me nëpërmjet. Kur shkon mirë, të gjitha repartet funksionojnë mirë. Po edhe me Francën na shkoi mirë, po. Mirë po. Sonte u vret shumë qartë se në kombëtare nuk ka eufori. E kishin kuptuar të gjithë se duhet të luajnë 90 minuta dhe plus atë luajnë shtesë që e jep referi, se referet gjithmonë bëjnë diçka që të jenë në qendër të vëmendjes. Edhe kësaj radhe ata, ndoshta me të drejtë ata dhanë 5 minuta shtesë. Mirë po, është me rëndësi se futbolistët e kombëtarës e kuptuan se duhet të luajnë deri në sekondën ose në frishkëllimin e fundit të referit. Pasi edhe kjo e soli suksesin e tyre, por edhe të gjithë neve. Vjollca, gjithmonë kur kemi refer, tani marrë dhe refere në studio, gjithmonë kemi debate interesante. Po të ishit ju refere në këtë ndeshje, do ishte vështirë që të përballoni këtë emocion? Normal që do ishte vështirë për shkak se luan kombëtarja e Shqipërisë, edhe unë i përkas atij kombi, do të thonë jam edhe unë shqiptare dhe normal se do ishte vështirë, mirë po gjithsesi unë do t'i shpalosja rregullat e lojës dhe do të bazohesha në rregullat e lojës. Tifo në lojë nuk ka. Sulmuese, futbolliste sulmuese. Po, kemi parasysh edhe atë. Keni pasur në një rast ndonjëherë në karrierë që keni pas probleme, domethënë keni pas konfrontime me lojtarët apo? Normal. Në çdo gati në çdo ndeshje kemi pas konfrontim me lojtarët, por kemi mos harrojmë se kemi pas edhe respekt të madh edhe nga vetë ato aktorët e futbollit, siç janë lojtarët, edhe nga tifozëria. Janë më të vetëdijsuar tani futbollistët kur ka një refer e femër, kanë normal, kanë një respekt të veçantë, mirë po ne kemi ato kartona që i përdorin dhe kështu që i ndalim ato emocione që i kanë ato. Në fakt, punën. Kur kishim një refere këtu para disa ditve, ajo ishte edhe karateiste. Si duket Çavan i ndihmon edhe ai profesion në referimin. Si bëhet fjalë për Besalleshin, e cila është një refere me perspektivë. Është duke punuar mirë, do të shohim deri kur do të arrijnë. Mirë, po tani për tani pa tjetër këtu të themi se Vjollca Izairi është referje e parë shqiptare që ka shenjën e FIFA-s, do të thonë refere ndërkombëtare. Pas kësaj është një referë nga Shqipëria, me sa duket, mirë po mos harojmë se kjo është referje e parë, e cila ka dalë nga klubi i futbollit të femrave Drita Abi të Bogovinës, dhe tani ka qenë pjesë e reprezentacionit të Maqedonisë në disa ndeshje, nuk e di sa, por ka dëshmuar se ka cilësi, edhe tani me referim tregon botës se din edhe të ndajmë drejtësi. Do të jeni penduar sepse e keni zgjedhur këtë profesion apo asesi? Jemi edhe një herë do ta them se jemi shumë krenare që kemi kësi lloj femra të forta në sport dhe do ta pyesja zonjën Sadie si është të punosh me femra futbolliste. Duhet të kthehem një dy tre vjet pak më pas kur klubi i futbollit për femra Drita Abi ishte aktiv dhe bënte ato ndeshjet e para. Klubi i futbolit Drita Abi shënon një histori, veçanërisht në rrafshin e Pologut, sepse arriti që të tubojë femra në një klub, normal duke falemderuar edhe për krahësit dhe donatorët, sepse edhe vetë sporti pa financa është e vështirë që të mbjetojë. Unë pata fatin që të jem 4 vite e tepër si kryetar aty klubin, kuptohet me ndihmën edhe të ekipit të kryesisë të klubit dhe të stafit tjetër që punonte për atë. Ishte një ndjenjë interesante sepse arritëm që të thehet një mendësia maskullore se futbolli është vetëm për femër, për meshkuj. Futboll dhe topin mund ta gjuajnë vetëm meshkujt. Janë rastin konkret kemi këtu Vjollcën që është e pranishme dhe shumë lojtarë të tjera të cilat ose vazhdojnë të luajnë nëpër klube të tjera ose kanë ndërprer karrierën e futbollit. Mirë po me një ndjenjë të krenarisë ata dhanë një kontribut dhe shënuan në faqet e historisë, veçanërisht asaj tetovare se femra shqiptare dhe femra e Tetovës ditë të luaj futboll. Ishin ato hapat e para, ato nismat e para ku gjithçka ajo ndjenjë, ajo dëshirë, ai vullnet që të luhej futboll. Ekzistoi një tabu. Tabuja po, mirë po vetë e kisha fjalën të theksoj sistemin e organizativ, sepse gjithata vajzat që
erdhën dhe u tubuan te klubi Drita Abi. E kishin qejf futbollin, po luanin futboll në shkollat e mesme, në fushat e sportit, luanin në mahall. Mirë, po nuk kishin arritur që atë talentat, prirjen e tyre për futboll ta tregonin në fushën e sportit. Dhe disa vite me radhë ata shënuan në lojra shumë cilësore, sollën edhe fitore, u bën luajtën pjesë edhe në për kampionatin e Maqedonisë, do të thotë. Po, tre herë kanë qenë në finale të kupës edhe tre herë në kampionet të Maqedonisë. Domethënë është një sukses. Po unë shpresoj se tani Larti ka të dhëna si është atmosfera pas përfundimit të ndeshjes tek kombëtaria shqiptare. Po, desha diçka tjetër të ndërlidhem, diçka shumë të rëndësishme, domethënë. Sipas disa statistikave, gjendja momentale, domethënë e vendeve të treta e plason Shqipërinë më tutje. Domethënë gjendet Irlanda veriore e para me 2-1 gol averazhin, Slovakia 3-3 me nga 3 pikë, domethënë dhe e treta është Shqipëria, domethënë, e cila ka 1-3 me 3 pikë, pastaj janë Portugalia, e katërta dhe Republika Çeke dhe Suedia janë të fundit. Dhe besoj se me të vërtet kemi shumë gjasa reale që të plasohemi, domethënë, një ëndër që mund të bëhet realitet, pse jo? Të më shkëmë edhe më tutje. Vazë zoti që ashtu të mbeset që e renditje. Po. Për në qoftë se ëndra mbetet vetëm ëndër, ajo tërë nuk është asgjë, do të thotë, është pikërisht ëndra dhe vullneti që të shtyjnë që atë ëndër ti ta bësh realitet. Dhe çdo herë faktisht në shumë raste shënohet që ëndrat edhe të bëhen realitet. Po po na mungon edhe fati, shpresoj të kemi fat në ndeshjet tjera, sepse ndoshta edhe një pikë të kishim marrë nga dy ndeshjet, do ishim shumë në një pozitë më të volishme. Do ishim të parët në këtë ranglistë në fakt. Dhe atëherë i kishim gjasat reale. Por më intereson si është atmosfera tek kombëtaria pas përfundimit të ndeshjes. Me siguri. Do të Shabani janë ende aq të emocionuar sa që ende nuk ka asnjë informat. Po, po besoj se gjithë lojtarët e kanë dhënë atë kontributin e tyre. Ktu ka disa dhëna, po nuk janë dhëna shumë të sakta, nuk janë dhëna fikse, domethënë. Me siguri edhe pak do të presim që të dalim videot apo derisa të marrim ndonjë informacion, do ta kisha pyetur lumturien, ke shënuar ndonjëherë gol? Ose ke qenë afër asaj? Pa tjetër që po. Si është ndjenja? Ka shënuar një gol si Ronaldo. Po? Por edhe do e pyesja si është që mos japish penalti si Ronaldo? Po, besoj që çdo sulmu, puna e çdo sulmuesi është të shënoj. Po. Puna ime është ajo që unë duhet të shënoj. Sa i përket penaltis, ajo është çështja e fatit. Çdo kush do të dëshiron që ta bënte gol, por është mbetën në që ajo i përket vetëm fatit dhe na vlen vetëm që duhet të presim dhe të përqendrohemi mirë në atë qas, në atë moment që duhet të bëjmë. Po, Shaban, me që sot është një edicion feminist lart. Po, po dishim thashë, tash unë dhe jesë më i rezervuar dhe më i tërhekur. Shaban, me që sot e me të vërtet kemi një edicion të Euroartit shumë feminist, do të pyesja, a mendon se ndonjëherë një skuadër me futboll femrash do të arrijë në një kampionat europian? Si thua ti? Mendoni nga klubet shqiptare apo? Po, po. Po shif, ose në përgjithsin, nuk është patjetër nga Azmina, shqiptare. Se përket klubeve shqiptare në futbolin e femrave, tani për tani ka të regjistruara shumë klube, si në Shqipëri, këtu në Maqedoni, ashtu edhe në Kosovë, mirë po, cilësia akoma nuk është në atë nivelin që të bëjnë konkurrencë skuadrave që kanë përvojë të madhe. Një lajm që e lexova para disa ditëve dhe e konfirmoi edhe vet sekretari i përgjithshëm i Federatës së Futbollit të Kosovës se pikërisht kombëtaria kosovare do të merë pjesë në kualifikimet për kampionatin evropian në futbollin e femrave dhe do të jetë vetmja kombëtare që aktualisht në realitet kampioni i Kosovës, klubi i futbollit të femrave, kampioni i Kosovës është e vetmja skuadër që ka të drejtë të merë në eliminatorit për ligën e kampionve. Dhe kjo është një rast i mirë që ato të dëshmohen, se sa do të arrinë, ato pritet të shohin. Po, ndërrojë që më bëjmë dije nga regjia që sa po ka një material shumë ekskluziv dhe nga festa e tifozve, të ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio. Son të ka fest, mos haroni. Pikrisht atmosfera festive është edhe këtu në studio. Lart, çfarë ke për të thënë diçka? Po, sapo ka dalë edhe statistika, do të thonë cilët lojtarë ishin siç tha edhe Vjollca, lojtarin ndeshës është shpallur Arlin Tajeti me gjitha ato interpretime, ndërsa edhe UEFA ka shkruar shumë shkurt diçka dhe shumë domethënëse, më pak fjalë që bravo Shqipëri, domethënë, kemi merituar dhe jemi aty ku jemi, domethënë.
Më pas, edhe Debiasi ka thënë se për pak dëshmëshoj zemra, në fakt. Për disa momente, ndërsa kemi qenë të njëtesuar me trajnerin e Shqipërisë. Edhe Armando Sadiku, goleshënuesi i vetëm i ndeshjes, është shprehur shumë i emocionuar. Lart, kush e di Gjani Debiasi sa qam qakëza ka quar. Po ndërka që dhe rjedhin numri mati videove, po të shonë si do të jemi me kohën për t'i shpalosë të gjitha këtu në studio. Kemi disa probleme me internet, nuk është shumë i shpejt. Derisa të furnizojmë ende me informacione, do t'i kisha pyetur mysafiret tona me cilin futbolist mëse shumë ti do të kishit dashur të bëni një selfie. Qoftë nga kombëtarja shqiptare, qoftë nga ndonjë... Po, veç pak Azemina, do kemi shkëpu që kështu teleshikues të ndëruar, ka një spot që UEFA ekskluzivisht për Shqipërinë ka përgatitur, të ndjekim edhe të kronikë dhe rikthehemi përsëri në studio. Kthehemi në studio dhe duhet të pranojmë që ishte një klip i mrekullueshëm. Dhe mjaft emocional, të mos harrojmë, u rënqetha në disa momente, sepse kam përjetuar shumë me emocione. Ndërkaq, desha të lexoj edhe një deklaratën e Armando Sadikut, i cili ka thënë: "Është një gëzim i madh, nuk arrita përshkruaj dhe falenderoj ekipin që më dha mundësinë për të tretën herë të luaj për kombëtaren. Unë jam sulmuesi duhet të shënoj gjithmonë, por meritën e kanë të gjithë sepse kemi punuar shumë. Gjithaj mund që e kemi bërë e meritojmë, por edhe unë jam shumë i lumtur që shënova. Ne e realizuam objektivin tonë, një fitore që e doni më shumë me gjithë dëshirë." Do të thonë, si e komentoni këtë fjalën e Sadikut? Edhe fjalët e lumturisë, si ta thasë, është ekip lojë kolektive dhe jo individuale. Po normalisht se çdo futbollist i cili shënon, ai është edhe më i lumtur prej të gjithë tjerëve, në veçantë si është rasti me Armando Sadikun, i cili ka shënuar golin e parë në një kampionat evropian për kombëtaren shqiptare. Domethënë, emri i tij do të shkruhet me shkronja të harta. Mirpo, asesi nuk mund të harohet edhe kontributi të gjithë futbolistëve tjerë, të cilët gjatë 90 minutave vërtet ishin në nivelin më të lartë të mundur. Mua më pëlqen fakt Ledian Memushaj më shumë nga të gjithë, sepse dirigjonte mes fushën, se është ajo që i mungon Shqipërisë, një dirigjent, një Iniesta. Ti lartë, është e qartë se dikush ka më tepër merita, dikush më pak. Mirë po, marë në përgjithësi, kombëtarja u dëshmua si një ekip komplete. Edhe suksesi, prandaj, është aqë më i madh pasi fitoj Shqipëria. Po, pa dyshim. Ndërkaq, kam një lajm shumë interesant tani. Dy persona kanë shfaqur probleme shëndetësore që atë momenti që Shqipëria shënoi gol dhe kaloi në avantazh 1-0 përballë Rumanisë. Ka ndodhur tek fan zone të sheshit Nën Tereza në Shqipëri, pra. Njëri prej tyre është i ofruar ndihmë në terren dhe është në gjendje të mirë. Personi i dytë u dërguan në spital me ambulancë, do të thonë, ja çfarë bën Shqipëria. Normalisht ata janë emocione. Deri tek ataku kardiak, po, patyshim. Por në fakt lart ka edhe mund të pasojë një problem kardiak edhe në mënyrë të ndryshme. Për shembull, nëse do të atakoje ti një lojtar që e ke shumë për zemër, si do reagoje? Do e bëje një foto ose çfarë do bëje më së pari? Po, se ti tash janë selfie në modë, do të bëje një selfie, do fliste gjithçka e selfie. Selfie me por s'm duket Azemina. Kjo po, është tek Sadi ambeta dhe duhet na tregoj me cilin futbollist do të bënte selfie. Sigurisht se krenaria që e fitore së sonshme do të ishte që gjithë ekipi mirë, po çdo herë kur kam dëgjuar emrin e Lorik Canës dhe sukseset që ai ka arritur, ai guximi, ajo trimëria e tij që me çdo kusht në çdo mes të triumfoj, të tregoj se unë jam shqiptar dhe me atë krenari, me atë këmbgulësi që të tregonte prejardhjen e ti shqiptare, me sigurisht se do t'ishte canaj. Unë këtu do t'kisha theksuar me këto klip, insertet që përcollëm. Kjo është një krenari, është një kënaqësi për të gjithë shqiptare që në shumë vende në shohim Shqiponjën, shohim sukseset e kombëtares. Dhe ajo që të bje në sy është pikërish kur jemi të mbështetësit, të tifozët dhe prania e femrave në vetë stadiumit, po edhe në vetë përkrahjen e kombëtares, veçanërisht ato që normal njerëzit që meren me atë punë kanë bërë zgjedhjen e
vizatimeve më të bukura, inserteve më interesante, vinë në shprehje pikrisht gjinia femërore dhe jo, ato foto janë shumë të bukura që nxjerrin në shenjë, që nxjerrin një pa edhe bukurinë e femrës shqiptare, do thotë që tani janë ata që kanë udhëtuar nga Shqipëria, po janë ata që janë vetë në Francë, apo që kanë udhëtuar nga vendet e tjera të Evropës për të qenë pjesë e kësaj përkrahje dhe për të bërë më madhështore dhe më interesante, këtë është pikrisht edhe prezenca e gjinisë femërore. Po ju Vjollca, me këtë të kishit dashur të keni një foto si kujtim në fotoalbumin tuaj? Mishë, jam edhe tifoze flak të ekipit të Real Madrid, gjithsesi do të bëhet që Cristiano Ronaldo të bëjë një selfie me një tifoze edhe më të flak të kombëtare shqiptare. Po? Ja unë Marku, që e lumturie? Po, si shta edhe Vjollca, dhe unë jam një tifoze shumë e zjarë të Realit të Madridit, duke mund të athem sa e zjarë të jam. Dhe besoj që një foto me Cristiano Ronaldo do të ishte... Të gjithë njerëzit thonë se vajzat bëjnë tifo për Realin, vetëm se Ronaldo është i bukur, modelo, se ku ta di se qëfarë, por unë si sulmuse jam shumë impresionuar pras Ronaldo, sa i është idhulli im, dhe besoj që hapat e ati nuk mund të mbërri as kush, as Lionel Messi, por unë sa do pak të mund të bëjnë si a i. Në fakt, hurimit e Cristiano Ronaldo, kemi një material të përgatitur, për shkak të një selfie të është ngritur një procedure madhe, të ndjekim materialin. Rikëthejmë në studio me të ftuarit tamë, po asë një dhe që të marrë fjanë. Lëmëturin, do e bëjë edhe ti këta? Normal që po. Atërë, jemi të kombëtare shqiptare dhe kom baskohet, më thënë, i ndrojmë bisedat, por gjithësi se epiqendrë është kombëtare shqiptare e futbolit. Të ndjekim një material në si është festuar në Tetov fitoria e Shqipërisë, kjo fitore madhështore e Shqipërisë. Ty ku ka fest të shqiptarve, nuk mund të mungoj lodra, gjithësësi. Ishin këto pamet ekskluzive nga televizion jonë që ishte në teren, dhe akoma që ndrojnë atje për të në dhënë edhe pamet të tjera, për të të shojmë se nuk da premton koha atë shumë.
Ndërka që të inkuadrojmë një temë tjetër pra portalet sërbe, RTS, dhe më thonë kanali kryesor i Serbisë, ka shkuar shqiptarët festojnë dhe presin, dhe më thonë, e curin e takimeve të tjera apo vendeve të treta të tjera. Si e komendoni këtë inderorizat të Shaban? Janë inatosur sërbët, i ka kapur në një... Shif, unë kam pritur që të shkruajnë diçka negative, mirë po ajo është shumë normale që shqiptarët, me këtë fitore, janë në pritje të kualifikimit në raundin e ditë. Dhe ne vërtet jemi në pritje të kualifikimit në raundin e ditë. Shpresojmë se varsisht nga rezultatet tjera që do të shënohen ditëve në vijim, megjithatë do ta kemi fatin kësaj radhe që edhe ne të kualifikohemi, pra kombëtaria e Shqipërisë të kualifikohet në raundin e ditë dhe të na sjellë suksese normalisht me emocione të papërshkruara që mund të jenë ditëve në vijim. Pasi mos harojmë se në tribunat e stadiumit në Lion sot ka pasur 10 shqiptar nga Tetova dhe nga Maqedonia, të cilët kanë shkuar ekskluzivisht për të ndjekur këtë ndeshje. Këtë kanë dëshmuar edhe pamjet e shumta në për rrjetet sociale, me fotografi, me pamje filmike, me pamje. Do më thënë, ajo është një gjë shumë e madhe, një gjë shumë e madhe për futbolin shqiptar në përgjithësi dhe në veçanti për kombëtaren e Shqipërisë. Po dyshim, a mendoni se do të thonë gjithë kjo eufori që bëhet, jo në Tetov, besoj se në gjitha vendet ku ka shqiptarë shfrymuar shqip. Kjo nuk është eufori, kjo është gëzim. Po, por është një gëzim i zdi kush çfarë, do të thonë fitoria kundër Rumanisë soli një fest tek të gjithë. Domethënë festohet në Tiranë, festohet në Tetov, festohet në Prishtinë, festohet në Shkup, festohet në Kërçov, në Strug dhe Gjetiu. Domethënë të gjithë festojnë. Suksesi është historik, ndaj edhe duhet të festojmë. Por me dinjitet. Po domethënë festat duhet të jenë dinjitoze. Kur ishim te Ronaldo, unë jo se kam diçka kundër, por nuk më pëlqen një futbollist të mashkull ti merr vetë, domethënë dhe të luaj futboll dhe gjithë të pëlqejm personalisht dhe shpresoj të mos shënoj gol sepse e kemi konkurrent direkt Portugalin, domethënë ndeshjen e fundit. E din ti që kemi futbollist edhe me vetlla që nuk i heq vetullat. E din ti? Po normal se ka, shumica nuk i heqin. Ja shumica i heqin. Jo, në fakt... Jo vetëm futbollist, po edhe meshkuj në jetën e përditshme, besoj se i imitojnë femrat në këtë fundi. Në fakt kemi bërë një material që duat të dëshmoj që me të vërtet ka futbollist të pashëm. Preferoj të ndjekim kronikën dhe t'i tregojmë Lartit që ka plot futbollist që nuk i heqin vetullat. Në fakt, Lart gjithmonë do të dëshmojnë të kundërtën, gjithmonë vetëm me materiali. Po, vetëm Ronaldo, më duket se për këtyre i kishte të marura vetullat, me sa e pash. Lumturim e sa pash kishim në reagime kur pam këtë kronik. Qëfar me ndonë, ka futbolist të pashëm, me sa duket? Po, a i numri një është Cristiano Ronaldo. Mirë, dhe Cristiano Ronaldo do të bëjmë përjashtim për vetullat, nuk vlenë se i ka hek vetullat. Vjolca? Edhe unë gjithashtu për Cristiano Ronaldo. Edhe pse shumica e meshkujve e kanë inat, po nuk e di pse ja kanë inatin. As pak nuk e di pse ndoshta... Ajo është, me që është një futbolist tepër i pashëm, është edhe një super futbolist, me thonë që ja kanë inatin. Sidomos, me siguri Larti është një tifos i Barcelonës për qartë. Jo, unë jam kundër spanjollëve kështu, derin... E kritikon Cristiano Ronaldo. Jo, s'jam, edhe Messi nuk më pëlqen, as Ronaldo, as... Unë jam gjithmonë me ato, me mesatarët, me ato... Messi duhet të rritet për ta mbërë Cristiano Ronaldo. Nuk hyjat, nuk jam, nuk bëj tifo për asnjëra nga këto dyja, po... është mendimi ju. Është mendimi jonë dhe është një mendimi bukur, me sa duke. Ndërka që u zhvilluat e ndeshja në mjetë Zvicës dhe Francës, ishtë një ndeshje që nuk ishte shumë vlerë, përfundoj 0-0, ashtu që të parashikuam djene emision. Ishte një ndeshje tipike, kur dhjet se të di kombëtaret e kishin të siguruar kualifikimin në raundin e dytë, me gjithate ishte një loj mjaftë dinamike, kishte një rast të veçantë kur futbolistët francesë ja grisën fanelën pikërisht shqiptarit Granit Xhakës dhe u deshtë që gjatë lojes të vesh fanelë tjetër në vend të asaj. Pasi edhe ishte një moment ku ishte në qendër të vëmendjes të gjitha kamerave aty në stadiumin ku u zhvillua kjo ndeshje. Në fakt, mendoj se dhe kombëtaria zvicrane sot feston, sepse kemi shumë shqiptarë atje. Se me ndeshjet e sotme, do me thonë, përfunduan tre ndeshje. Në grupin A,
ku bën pjesë Franca, Zvicra, Shqipëria dhe Rumania, përfunduan ndeshjet. Dhe më nuk kemi ndeshje në këtë grup. Tani, është e sigurt se Franca dhe Zvicra, Franca me 7 pik, Zvicra me 5 pik, vazhdojnë garat në raundin e tretë, Shqipëria me 3 pik, duhet të presë ngjarjet që do të zhvillohen ditëve në vijim. Ndërsa Rumunia, për fat të keqë, nesër duhet të ti merë kuferat edhe të kthehet në Bukuresht. Do më thonë, ndoshta ditën e njëjtë do të kem fat që ti takoj atë, të vauroj kthimin në... Jemi në minutat e fundit të emisionit dhe jemi në pjesën më subjektive, por sot do t'i analizojmë pak më në detale ndeshjet e nesërme, pasi që kemi një konkurent direkt. Do thonë Rusia me Walesin dhe Slovakia me Anglinë. Në mund që të nëmbëjnë një ndërë anglezët dhe të fitojnë Slovakinë, do ngreheshim edhe më lartë, do më thënë, do kishim edhe më shumë gjasa për të vazhduar më tutje. Pashtif në atë ndeshje, si pas meje, favoritë është Anglia, pasi Anglia është edhe një kombëtare që është konkuruese edhe për katër ekipet më të mira që do të luftojnë për titullin e kampionit të Evropës. Ndërsa Portugalia nëse zhvillon atë di si në dy ndeshjet e para lojën, me siguri përsëri do të... Portugalia në fakt, jo se bashku, kjo është Ronaldo, s'ka treguar asnjëherë ndonjë rezultat. Së bashku me Ronaldo do të kthehen në Lisbon. Po, padyshim. Të shpresojmë se i kemi ato konkurrentë, domethënë jemi aty te vendet e treta. Tashto do të zgjedhin ndërmjet Ronaldos dhe kombëtarës, pse se ka kombëtarja jeni. Padyshim. Cili është koment juaj atë lumturie për ndeshjet e nesërme? Si mendoni, si do dalin? Domthonë, Rusi, Wales dhe Slovaki, Angli. Të shpresojmë se Anglia do ta bëjë të vetën, sepse është një kombëtare me shumë vlera, i ka lojtarët me shumë vlera, lojtar shumë të talentuar dhe besoj se do ta arrijë një fitore të merituar nesër. Do sa Rusi, Wales. Bëj tifo për Bellin. Ok, po. Tu po, pa dëshim. Për më nëmde, Anglia është favorit dhe Rusia. Më ndonjë se të bëjnë një sensacion? Po. Po, të shojnë. Ndërsa ju, apo nuk keni ndo një... Shpresoj që... Do të bëjt gjithë shka që në favor të Shqipëris për sëri. Sigurisht, do të të letë luhet, ashtu si do të luhet, mirë po fatin e Shqipërisë le mos e preki, dhe rrugët e Shqipërisë të jenë të hapura. Po, me të një aplauz, jo. Komtare tonë, mos e preki në drejtim. Po, pa dyshime, dhe të gjithë jemi të ati mendimi. Atër Azemina, dyshit të shoni diçka? Jo, Azemina duhet të pjesë e Leartin. O, po. Po, Learti? Po, une i thash gjitha jam shterur, ja zëri, më është marë. Jo, pa tjetër ta... Shpesoj të fitoj Anglia me dy gola avantaj dhe të bjerë më po është me pas Slovakia. Ndërka që përndeshen tjetër, besoj të humbe dhe Rusia me Velsin, se Rusia i ka gjasat e humbëra, jo, mos të bëjtë një qudi në fund dhe të fitojnë një pik dhe datë pas taj para, dhe me thonë, jam i këti mendimi për ndeshjet e nesërmi. Ndërka që shpesoj të shiojnë të gjithë tifozët festën, sot do ketë fest tërë ditën dhe deri të martën, ku do të vendoset fati përfundimtari të gjitha skuadrave. Tja Zimina, je duke menduar diçka? Me siguri ke ndo një dilem të madhe. Në fakt, nuk kam dilem. Jam shumë e vendosur që gjithë shka që do të ndodhë të jetë në favor të kombëtares shqiptare. Tjetra nuk është e rëndësishme. Po, të rëndësishme se do të mbetet ashtu, ha? Ashtu, po. Në fakt, do të përmbyllim emisionin ose jemi ende të emocionuar me komente rreth kombëtares shqiptare? Me siguri, lartë në garegjia nëse ka ndo një... Jo, nuk ka, nuk ka një ekskluzive nga ekipi që gjendet në teren, atëre... Mund të është fundi, do të përfundohet emisioni, jemi... Do me thënë edhe pse jemi me emocionet të shumëta, nuk do të harrojmë të përmendim sponsorët tanë. Kompania Dajti, Chico Doro Cafe dhe Leo Collection për fanelen e sot me të Leartit. Po, sot më sjelli fat, me gjithse Gjaka nuk luajti, por gjithsesi, urime. Edhe njerë ju falenderoj të ftuarve tonë që ne e zbukuruan këtë mbrëmje edhe kras fitores së kombëtares dhe pa dyshim sonë të kemi sjelur fat të math, mendoj Shabana, po jo? Gjithsesi, fituam 3 pik, fituam edhe diçka tjetër, fituam simpatin e miliona njerëzve në përbot dhe të shpresojmë se do të fitojmë edhe diçka tjetër në raundin e ditë me fat, nëse kemi fatin që të jemi pjesë e 16 kombëtareve më të mira në Europë. Sa djetë, kje diçka për të shtuar? Jo, ne mund të vazhdojmë mua betin dhe rinë si firë këtu, se në u bëjë interesante dhe me insertet që përna servohen nga ekipit tjetër dhe nga bashkëpunëtorët tuaj. Sigurisht se gjithë
jemi në një zë dhe gjithë kemi një dëshirë, kemi një urim, kemi një lutje, kërkojmë një bekim. Që Shqipëria të vazhdoj këtë rrugëtim të nisur, normal me suksese dhe fitore. Ata bilanset e deri të mërkurën që të të bëhen, ne lutemi që t'jenë në të mirën tonë, i urojmë sukses kombëtares, shpresojmë që gjelmoshat tanë, më thënë gjelmoshat kuqezi edhe njëherë do t'japin maksimumin, do t'tregojnë talentin e tyre për vojën, sprovën, për të jasjelur fitore Shqipërisë edhe gjithë Shqiptarve, se edhe ashtu e meritojmë, por shpresojmë që të hapen edhe dyert e suksesit edhe për kampionatin botëror, por edhe të bëhem të jemi më të lumtur edhe të jemi më krenar se sa kemi qenë deri më tani, sepse edhe ishte gjithë motoja e kësaj kombëtares kishte një simbolik shumë domethënëse me plis për Paris. Dhe pikërisht ai plis i shpresoj se deri në këtë moment i arriti qëllimit edhe jemi në Me sa duket sa dje kanë filluar inspirimet për poezi. Me siguri. Me siguri. Dhe shpresojmë se plisi edhe më tutje do të mbetet në Paris edhe të kthehet edhe me fitore më të mëdha. Shpresojmë. Vjollca. Atëherë ti dëshirojmë fat kombëtares. Kjo na mbetet dhe ti lutemi Zotit që fati i kësaj rade të na buzëqesh. Të falimderoj edhe njerë që pranove ftesën për këtë edicion special. Falimderit edhe juve. Lumturie për në fund? Kjo është sot është nata shqiptarve, pra le të festojnë gjithë shqiptarët kudo që ndodhin. Të falimderit, lumturie. Shaban, si duket... Betet fjala jote e fundit. Në fakt, teleshikues të nderuar, festa ende do të vazhdoj për jashtë studios. Ju falimderit që ndruat me neve sonte dhe me emocione tjera shihemi nesër në të njëjtën orë dhe në të njëjtën kohë. Miru pafshim!